Treguesi i ndjesisë ekonomike për muajin shtator të këtij viti u rrit me 0.6 pikë duke vazhduar trendin pozitiv të muajve të fundit. Kështu shifrat nga Banka e Shqipërisë nëpërmjet vrojtimit të besimit konsumator dhe të biznesit sinjalizojnë se ky tregues qëndron rreth 1.2 pikë mbi mesatarin historik afatgjatë. Dhe kjo rritje u nxit kryesisht nga besimi i shtuar në sektorët kryesorë si industria, ndërtimi dhe shërbimet. Pas përpunimit të dhënave nga Scanintel, ndryshimet e treguesve të tjerë paraqiten si më poshtë. Treguesi besimit në tregti ka shënuar një rënje prej 2.3 pikësh në shtator, pas rritjes prej 6.1 pikë që pati në muajin e kaluar. Edhe pas kësaj rënje treguesit mbeten rreth 10 pikë mbi mesatarin historike, duke treguar një besim të qëndrueshëm në sektorin e tregtisë. Kjo rënje treguesi të besimit në këtë sektor u nxit kryesisht nga prirjet pesimiste për një rënje të mundshme në nivelin e punësimit të ardhmen, ndërsa ndikim më të vogël pati vlerësimi negativ mbi ecurinë aktuale të bizneseve. Në të kundërt, treguesit e tjerë paraqiten me rritje përveç treguesit të besimit konsumator, i cili ruajti të njëjtin nivel me muajin e mëparshëm. Treguesi i besimit të industrisë shënoi një rritje prej 2.5 pikësh. Ky tregues është 14 pikë mbi mesatarin historike, çka pasqyron prirje më optimiste nga bizneset për prodhimin aktual dhe për porositë e ardhshme nga eksportet. Nga ana tjetër, treguesi i besimit në shërbime u rrit me 3.1 pikë përqindje në shtator. Pavarësisht luhatjeve mujore, niveli i treguesit qëndron 18 pikë mbi mesatarin historike. Ndërsa rritja për treguesin e besimit në ndërtim ka qenë modeste prej 1.2 pikësh. Kjo rritje erdhi kryesisht nga optimizmi i bizneseve për aktivitetin aktual në ndërtim. Pritjet për punësim në këtë sektor janë përmirësuar, ndërsa pritjet për çmimet kanë shënuar një rënje të lehtë, duke sugjeruar stabilitet në tregun e punës, por me një tendencë të zbutur të çmimeve në të ardhmen.